Kreu i ekzekutivit në një mbledhje të jashtëzakonshme mëngjesin e së shtunës ka folur mbi vendimet që qeveria do të marrë pas goditjes së rënë të tërmetit të 26 nëntorit për të mbijetuarit e kësaj tragjedie. Edi Rama u shpreh se do të merren të gjitha masat për strehimin e të gjithë banorve që pësuan humbje dhe shkatrim të banesave, ndërsa bëri me dije se do të ketë një trajtim të posaçëm financiar për familjet e prekura, ndërsa përmendi rastin e Albert Carës, i cili humbi të gjithë anëtarët e familjes. Numri i qytetarëve që janë ndarë nga jeta si rezultati tërmetit ka mbritur në 50 dhe operacionet e kërkim shpëtimit janë përfunduar. Dhe duke i shprehur edhe një herë mirënjohjen më të thellë miqve dhe partnerve që në një kohë shumë të shpejt mobilizuan trupa, pa dashur fare ta mohoj faktin që trupat tona të kërkim shpëtimit ka nevojë për të fuqizuar në pikpamje të mjeteve. Ministri i Turizmit në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha strukturat që janë ofruar për të bërë këtë shërbim shumë të nevojshëm, po punon ngushtë edhe me shtabet e emergjencave për të vlerësuar çdo familje si familje që do të trajtohet në një afat gjatë. Dhe nesër, inspektimi i godinave që janë të mëdhanë numër, do të bëhet në një kohë shumë të shpejtë, dhe rezultatet mbi qëndrueshmërinë e tyre do të merren në një kohë shumë të shpejtë. Godinave të dëmtuara apo që kanë një pamje të frikshme për banorët. Sa kaq një tjetër vendim i qeverisë do të jetë i fokusuar tek një grup pensionistësh, ku sipas tij të gjithë ata që janë prekur nga kjo fatkeqësi do të trajtohen me një pension të veçantë. Ndërkohë, për të prekurit nga tragjedia e tërmetit të 26 nëntorit me magnitudën 6.4 balli shkallës Richter, do të akorduhen 1 milion lekë të reja për çdo familje që ka viktima, si dhe bursa për nxënësit e studentët.